Mbrëma, mirë se erdhët në magazinën tonë informative 21 Live News. Transmetojmë në ekranët tuaja lajmet për ngjarjet kryesore të ditës. Kryeministri Ramush Haradinaj kritikoi sot autoritetet e Serbisë që pavarësisht marrëveshjes po pengojnë adresimin e Kosovës në organizma ndërkombëtar. Ai një herësh kundërshtoi tendencat për ndarjen e Kosovës duke hedhur poshtë idet për korrigjim kufish. Kreu i qeverisë Ramush Haradinaj vlerësoi se korrigjimi i kufijeve, demarkimi dhe ideja për shkëmbim të territoreve nuk janë gjë tjetër pos maskime për ndarjen e Kosovës. Unë nuk besoj në një marrëveshje me korrigjim të kufijeve, me demarkim, me ndrim territore, këtë janë maskim për ndarjen e Kosovës. Të gjitha këto janë maskim që me mujt atje në anën tjetër shefi i shtetit vet, me thonë unë e kom nxjerr diçka, po e pranojmë Kosovën. Edhe nëse të tuajnë, po e pranojmë sot, që ata kanë thonë diçka, po s'me respektojnë marrëveshjet e veta, nuk ta respektojnë. Edhe ku shkojnë qytetë sigurimit, prap, kam i thonë në Rusi, sa dikuj, bloko Kosovën. Ndërsa demarkacionin me malin e zi, Haradinaj e quajti korrigjim të marrëveshje se jo të kufive. Ai po ashtu tha se është interesuar të ketë marrëdhënie të mira me malin e zi. Nuk kem ka korrigjojmë kufi, marrëveshje jem duke korrigjuar. Se o boni marrëveshje, gabim për kufirin, mali zi, Kosovë. Kufiri është në Qakar, kufiri është në Kullë, o bo gabim marrëveshje. Edhe ta kanë ra dakord, në dy drejtime, e këtu falendoj edhe prezidentit Thaçi, për kujdesin e ti në atë kohë, edhe kryeparlamentari Veseli, edhe çdo kënd që na kanë imuar, që të mërihem të kjo marrëveshje, e kem kryi demarkimin, me kryimin e demarkimit, janë kryi kushtet për liberalizim. Kryeministri Haradinaj foli edhe për ushtrinë e Kosovës, për të cilën tha se nuk e zëvendëson NATO-n as KFOR-in, por është mandat mbrojtës i Kosovës, duke theksuar se kjo ushtri garanton të drejtën e Kosovës për mbrojtje, dhe se të rinë të Kosovës për mes ushtrisë do të kenë mundësi të kontribuojnë edhe për paqen në botë. Kënde rrezikon e drejta e Kosovës në ushtri, në mandat, askënd. Pra është vetëm plotësim i një vakumi, një drejtët mungume. Pse për ju të rritë është me rëndësi ushtria? Jo që në njeni apo shumë për ju dhe të bojë ushtarë, por për shkak se do të kualifikohi me qenë shtetas të shtetit juj, ashtu si është shtetas i Maqedonisë, i Rimit Maqedonisë, i Shqipërisë, i Malit të Zi, i Serbisë, i çdo kujt tjetër. Lidhur me qeverisjen, Haradinaj tha se ajo duhet të zbatohet e jo vetëm të bëhen politika. Ai tha se qeveria e tij ka për fokus rendin, ligjin dhe sigurinë në Kosovë. Që puna parë që është dashme e kry, është dashme dhe herë me jardhera shtetë Kosovës, rendelisë dhe siguri. Rendelisë dhe siguri. Qëka në kuptonë kjo? Rendelisë dhe siguri. Një shtetë që shka gjysorë, që njështë nuk besojnë se nëse kanë një diska e ti, e interesit ti përfundon në gjyka qëka ku se ndonë drejten, atër e kemi punën keqë, nuk beson as investitori huj, as kush ma. Jo dini gjyqtarët e Kosovës, sot i kanë paga 2.000 euro. Gjatë takimit me të rinë të AK-s, Haradinaj po ashtu vuri në pa qështje në ambientit, duke thënë se ata qytetarë që hedhin beturina do të donohen, e para të fituara nga gjobat, Haradinaj tha se do t'i shkojnë policës për t'i stimuluar. Kundër idesë, presidentit Hashim Thaçi për korrigjim apo shkëmbim kufish është shprehur edhe nën kryetari i kuvendit Kosovës, Xhavit Haliti. Ai kërkon në racionalitet në politikë në lidhje me temat e mëdha për cilat Kosova po kërkon zgjidhje. Nën kryetari i kuvendit Xhavit Haliti, duke komentuar ecurinë e dialogut me Serbin, konsideron se duhet të shënohet demarkimi i kufirit mes Kosovës dhe Serbisë dhe i njëjti të votohet në Serbi kur ata të njohin pavarësinë e Kosovës. Por si pas ti, nuk duhet të bëhet marveshje për këmbim të teritoreve në formën si që po diskutohet në opinion. Së shkom pa në i dokument se qka, cili është kë korrigjimi i kufinit, i vijës kufitare. Por e di që kë demarkacioni, ose shënimi i kufirit, duhet të bëhet dhe duhet të votohet edhe në Serbi, edhe në është ta në momentin që ata të të njojnë pavarësinë e Kosovës, dhe nështëta duhet me u kriju një komision i cili e shef kufinë, që e shënon kufinë, edhepse dhanat janë që kufiri është aj i 74-tës, kufiri është aj që është njoftë Kosova ndërkomtarisht në gjukatë ndërkomtare të Hakës,
është njohë Kosova në dërkomtarit me marveshe në atisarit, në pakun atisarit. Gjavit Haliti, non kryetari kuvendit të Kosovës nga PDK-ja, thot se Kosova e ka të garantuar integritetin territorial dhe se, si pas ti duhet të ketë bisedime me Serbim, por jo për kufejt, por për të parë se qka duhet të marim dhe qka të japim. Nëse Serbi si ngutët, neve jemi të gatshëm të presim ose të presim Serbin deri sa ajo të vej në tavolin interesat e saja në procesin për të njohur pavarësinë e Kosovës. E, debatët që mund zhvillohen, ose bisedimet që mund zhvillohen për marrëveshjet e deritashme, për çështjet që janë të hapura, po jo për kufit, unë jam që bisedimet vazhdojnë, dhe të ketë lehtësina për të dyja palët. Ndërsa për idejnë e presidentit të Kosovës që Presheva, Medvegja e Bujanoci i bashkojnë Republikës së Kosovës, Haliti thot se ide të tilla janë të vjetruara. Edhe bashkësia ndërkombëtare ka pas parasysh çështjet që kanë bënë me këto ide të më hershme të shqiptarëve, ashtu si që ka pas parasysh edhe me ide të më hershme të sërbëve, sepse në ata kanë pas dëshirë dhe kanë luftu për medalë në Durrës. Kufirin e kanë pas saktum historikisht Serbia në Durrës medalë në ujnat e nxehta, medalë në detin e Adriatik. Dhe këto janë ide të vjetruara, po mendojnë edhe për neve edhe për ata. Si pas Gjavit Halitit, Kosova dhe Serbia nuk do të arrinë asnjëherë marrëveshje finale me këtë çasje politike që kanë. Propozon që çështja e dialogut të mbetet në duar të faktorëve relevant ndërkombëtar. Vetëm presioni dhe interesi i dyanshëm do ta sjell situatën në pikën ku do të dëshonin ndoshta bashkësia ndërkombëtare dhe do të ishte në interes të dyja palëve për të hapë rrugë për bashkimin e vëfë. Ndryshe, nën kryetari kuvendit të Kosovës Gjavit Haliti është shprehur skeptik për përfundimin e shpejt të këti procesi të zgjatur. Krahës politikës në çështjen e kufive të Kosovës, së fundmi janë përfshirë dhe përfaqësues të shoqërisë civile dhe analist politik, rrjedhimisht profesori universitar Bashkim Selmani nga Maqedonia, shkon për te ide se presidenti Thaçi për korrigjim të kufirit me Serbinë, duke thënë se tani është momenti për zgjidhjen e çështjes shqiptare në Ballkan. Djekim deklaratën. Unë plotësisht përkraj një proces të tillë përse për këtë zgjidhje së çështjes shqiptare në Ballkan, për arsye se toleranca dhe bashkëpunimi e ka shpëtuar njerëzimin. Dhe shqiptarët kanë viktimizuar shumë, kanë bërë shumë shtetet tjera, në korist të shqiptarëve, si që e bëjmë sot Maqedoninë, vetëm e vetëm për siguri dhe stabilitet. Dhe faktori ndërkombëtar dhe europian dhe gjithë faktorët e tjerë kanë detyrim moral për të zgjidhur çështjen e shqiptarëve në Ballkan në përgjithësi. Dhe duke ditur qëndrimin agresiv të Beogradit ndaj Kosovës, me pretendimet territoriale të saj, në pjesën e Mitrovicës, atëherë unë mendoj se është edhe një përgjigje që në rrasht se do të kishte pretendimet të kësaj natyre, atëherë edhe shqiptarët kanë të drejtë morale dhe juridike që të kërkojnë një zgjidhje. Kjo është opsioni i parë. Opsioni i dytë, duke ditur rolin dhe pozitën e shqiptarëve në Ballkan, shqiptarët kanë detyrim moral dhe historik që të shprehin se jetojnë në 5 shtete dhe çështja e tyre duhet të zgjidhet në Ballkan pa marrë parasysh formave dhe rrethanave. Çështjet ligjore dhe financiare kanë bërë që qytetarët e Kosovës së mos ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre kushtetuese për shërbime juridike falas, olësi sjell kronika në vazhdim. Unë kam 60 vjet rresht. Kur i thon 60 vjet rresht do të thotë që është i pashkëputur. Apo më kuptam? Vezikale Muqi nga Shqipëria është njëra nga nevojtarët që u drejtua qendrës për ndihmë juridike dhe zhvillim rajonal në Prishtinë për të kërkuar shërbime juridike falas. Ma ka ndalë pensionin, zema. Ma ka ndalë pensionin invalidor. Më kuptam? Unë e kam marrë që nga vitin 2013 dhe në vitin 2016. Për sëri se unë jam shumë e së muri, kam operuar të dysyt, këtu të klinika Gjermane, ministria të më kanë dikmua. Në qendrën për ndihmë juridike dhe zhvillim rajonal, thonë se numri i madh i kërkesave nga qytetarët për ndihmë juridike falas i tejkalon mundësitë e tyre për t'ju dalë në ndihmë. Fatkeqësisht
ne si organizat nuk mund t'ju bëjmë ballë gjithë atyre kërkesave cilat vijnë nga qytetarët. Ka kërkesa të shumta, sidomos të qytetarëve, cilët janë i përkasin kategorisë grupeve të cenumë dhe të marginalizume. Brenda mujt prafërsisht kemi kërkesa ose qytetarë cilët adresojnë kërkesat e tyre, sillen nga 80 deri në 200 qytetarë cilët adresojnë kërkesat e tyre për ndihmë juridike në organizatën tonë. Anton Recaj nga kjo organizat thot se përveç problemeve ekonomike puna po ju vështirësohet edhe nga mangësitë mëdha të kornizës ligjore për ndihmë juridike falas. Duhet të harmonizohet korniza ligjore. Ne kemi sot kornizën ligjore e cila bën ndesh me disa dispozita të ligjeve tjera të ndihmës juridike. Shumë pak ka dhënë shteti në aspektin buxhetor, për kohë banorit shteti ndon 20 cent për ndihmën juridike. Kjo shumë pak, sepse qytetarët ballafaqohen me probleme të shumta, diku 30-40% e popullatës në vend janë ata cilët përfitojnë asistencë sociale apo asistenca të ndryshme që futen në kuadrat e kategorisë asistencave sociale. Në Institutin e Kosovës për Drejtësi u bëjnë thirrje institucioneve të vendit që të investojnë në këtë lëmin, duke i përkrahur organizatat që ofrojnë këto shërbime, si dhe të promovojnë më shumë agjensin për ndihmë juridike fala, se cila vepronë si institucion i pavarur publik. Po, ne si institut kemi po monitorim edhe kemi hulumtu lidhër me agjensionin për ndihmë juridike fala, se cili funksionon të ne edhe ka bazë ligjore për veprimin si agjension, mirë po kemi hasë në probleme cilat qytetarët vetë i paraqesin pasi që si agjension nuk është që funksionon mirë. Edhe po altë brenda gjatë monitorimit e kemi vrejtë se janë shumë të paknaqur pasi që ndodhë që krejt procedura përfundon edhe nuk kanë një mbrojtje efektive të mjaftushme prej një avokati ose diçka. Edhe pse ekziston si agjension, ne mendojmë që ka probleme pasi që nuk e kanë ekspertizën e nevojshme si avokat për qenë përfacus të palve në procedurë penale apo çfarë procedure. Si pas kushtetutës, ndihma juridike falas duhet ju ofrohet të gjithë qytetarve që nuk kanë mundësi financiare për të paguar një avokat privat, për t'ju ushtruar të drejtat e tyre civile, politike, ekonomike e të tjerë. Vazhdojmë me pjesën tjetër tematike. Mira banorët plazhës Matinjë dhe asaj Kalabria në kryeqytet, të paktën edhe këtë dimër nuk do ta kenë komoditetin e ngrohjes në banesat e tyre pasi termokosi nuk ka arritur të zgjerojë rrjetin e ngrohjes deri në këto pjesë urbane të Prishtinës. Më 15 tetor ka nisur sezoni ngrohjes në ndërtesat e lidhura me rrjetin e termokosit në kryeqytet, por jo në të gjitha lagjet. Përderisa gjatë verës ka nisur rehabilitimi disa nën stacioneve të ngrohtorës së qytetit, as këtë vit nuk ka ndodhur zgjerimi premtuar prej vitësh në lagjen Kalabria dhe Matinjë. Banorët e këtyre dy lagjeve të kryeqytetit janë të zhgënjur që edhe këtë dimër do të jenë të detyruar të gjejnë alternativa të ndryshme për ngrohje. Tash më si deri para dy vitesh kemi qenë në shtëpi, po tash jemi në banes, po do të me nxemje, përpara edhe me thënë gjellë. Tash edhe të nxillin në ndalum për disa, për një shtresë që janë matull, në paga, po nuk di. 5-6 vite kanë thonë, kam u punu, por se vjetë më ka qenë e sigurt, po s'ka, vetëm fjallë të kotat. Disa banorë të tjerë thonë se ngroja me energji elektrike e thëngjil, po u kushton më shumë. Këtu me vite kemi pritë për me mardë, dhe normal që me rrimë shumë shtajtë më delë pagesat, sidomos nëse ngroja që se kemë në për banesa, ajo është kaldohet dopt. Për lohe për kiamet, e kiamet edhe më zvet për neve, më zvet tim, po, ishe të desha kanë shtia, kanë tim, e që njët, ne paguna tre fish rrim, edhe rrim s'ko që a dojt. Më kuve si ka atë nëzemet më të mira, edhe ta është rrim ma pak shtrejt, për dhe me pagu, shumë keq është. Në ngrohtorën e qytetit Termokos ndërkaq thonë se as këtë vit nuk do të nisë zgjerimi rrjetit. Zëdhënësja e Termokosit Afërdita Uka thotë se punimet mund të nisin në pranverën e ardhshme. Jemi në pritje që Komisioni Evropian na konfirmoi emrin e operatorit ekonomik i cili do të kryejë këto punime, por sidoqoftë jemi shumë vonë për të filluar punimet për realizimin e kësaj pjese të projektit. Këto punimet për zgjerimin e rritjes të ngrohjes pritet të fillojnë pranverë vitit të ardhshëm. Para prakisht, Komisioni Evropian ko më parë ka dërguar
konsulent ndërkombëtar, në fakt një konsulent finlandez ka qenë për muaj me radhë në Termokos dhe në qytetin e Prishtinës ka bërë matjet e nevojshme për dhe analizat e duhura për të parë se ku ekziston mundësia zgjerimit të rjetit të ngrojes. Projekti zgjerimit në kryeqytet në vlerë 8.3 milion euro financohet nga Komisioni Evropian. Janë 6 objekte banimi në qendrën e studentëve në Prishtinë, në cilat për mira student nuk është bërë zgjidhje për ujin e ngrohtë, problem ky që po shkakton kokçarje konviktorëve, ndërkohë që zyrtarët e qendrës studentore nuk japin sinjale për tejkalimin e situatës së shpejti. Rreth 4.000 studentë Universitetit të Prishtinës, të cilët këtë vit kanë fituar të drejtën për banim në qendrën e studentëve, po përballen me mungesën e ujit të ngrohtë. Studentët ankohen se ky problem po ndikon edhe në ndjekjen e ligjëratave. Më shumë se gjysmë orë nuk ka ujë. Na jemi pas, ku vikën pas, kemi problem vallë. Në shumicën e rasteve na edhe i lajm ligjëratat për më kthim pas rrugë. Se i kemi ligjëratat në vakt të orit të ujit, që i kemi edhe mungesën e ujit, do të marrim kse. Në konviktin nr. 5, ujin e ngrohtë kemi pej orës 3 deri në ora 5-20 minuta, mirë po kjo nuk po respektohet të dhash, do më thonë penonim para orës 5-4-10 ashtu penonin ujnë, po është pak problem që na po do të minjek edhe ligjeratat. Po mungesa ujt në ngrot po na shkakton pak probleme, së do mosu në banajnë katën e 5 dhe aty nuk vjen shpesh ujt kështu. Po na shkakton probleme të shumta se kemi veç një regjis edhe shumitën e kohës në qatë kohë jemi një gjerata, për shumëll konvikti ko jemi në 5, ko veç prej orës 3 gjysë dirin 5, edhe shumitën e kohës në qatë kohë jemi një gjerata. Drejtori përgjithshëm i qendrës së studentëve Fatmir Sfishta nuk shenjë një zgjidhje të shpejtë të këtij problemi. Kapacitetet që i kemi të rezervuarave që bëjnë ngrojen e ujtë higjenik, nuk ne mundësojnë këtë mundësi, mirë po gjendja është ardhë duke u përmirësuar dhe në këto moment, dhe studentët e çdo konvikti kanë mundësi që gjatë dy orëve, gjatë ditës, të kenë ujë ngrohtë higjenik. Është parashikuar dhe është duke u hulumtuar, duke studiuar një mundësi që të rriten këto kapacitete në mënyrë që si që kemi të ashtu 24 orë dhe kemi pas prej një kohë gjatë ujt normal, kemi edhe ujt e ngrat, spaku, bile gjatë dëmplatorve ditës të kemi ujt ngrat higjenik. Banorët e konvikteve të studentëve pranojnë si çmimi i banimit dhe ushqimit në menzën e studentëve është i vëleqën për ta, por ankohen për kushtet të caktuara si që është edhe mungesa e ujt e ngrat. Kronika e radhës vjen nga fshati Doganaj i komunës Kaçanikut, ku kolegu Batir Cakolli pasqyron jetën në këtë fshat. Fshati Doganaj i Kaçanikut, që gjendet në udhkryqin Kaçanik Brezovis Tetov, po zhvillohet gradualisht. Bizneset e shumta, por edhe disa fabrika prodhuese, po ndikojnë jetën me të mirë të mbi 3.000 banorëve të kësaj ane. Hamdi Dela, me një familje 14 antarëshe, ka hapur fermën e lopëve qumshtore, por edhe disa biznese të vogla. Për momentin i kam 23 kre përjashtu një para një mujë që kom hek, pa disa probleme shëndetësore, 23 qumështore i kam ljopë, vjetë e në nësi 7-8 që aty, dikun afer 50 frymën, edhe një 25 copë dele. Por në kushte normale, mendoj se jeton një familje prej buqësis, po do në angazhim të madhë. Duhet shumë antarë të familjes të angazhohen rrëth këllë e punëve, rrëth blektoris e rrëth buqësis. Duhet fuqie madhe punëtore. Në kushtet e sodit nuk e dojnë shumë rinia, nuk e dojnë shumë antarët e familjes blektorinë e bujqësin, kështu që dikush duhet mu angazhun nga familja, edhe falë edhe fëqis punëtore, pak që kam dy punëtore, në bujnë edhe punët e bujqësis edhe blektorinë të rrët baktis. Si pas dedajt, të rinjtë nuk e duan bujqësin dhe vështirë të gjendër në punëtor, andaj vështirë të jetohet vetëm nga bujqësia. Aj me mekanizmin e vetë bujqësor punon edhe 8 hektar tokë. Deda në ditë shenë bi 200 litra qumsht, kurse gjatë verës ka shqitur deri 5.500 litra qumsht. Se për këtë qumshtit, për momentin këtë vit, e dërzoj në pikë grumbulluse në viti, ka vete, ka pikë në grumbulluse, dhe të rojë me qumshtë 2 ditë apo 3 ditë. Falë laktofrizit që kom fitu në subvencion bashkë me shtalën, par vjetë, edhe laktofrizin grumbullohet, është një pështim për fermerët, edhe për mu,
që në gjithë 2 ditë ose 3 ditë, që i sasin e qumshit në viti, janë shpenzimet 3 herë javore që e quajmë atje. Për knasi është e malë, kërë ki vëllënet mirë vitë. Këtë e vëllënet i më varët. Sa janë dhe që sa vjetë të punan këtë? E përne që dhe djetë. Që të tjetë jam dhe amlija, të djetë që të. Të në ndështë alla që i rako përnë ka pak. Kërë ki vëllënetin, ka vëllë vërdiqë. Edhe Komuna e Kaçanikut po angazhohet që në format ndryshme të stimuloj bujqësin. Ata në bashkëpunim me Ministrinë e Bujqësisë kanë dar grande për bujqë. Jemi në implementim të projektit për mbështetjet e kulturës së grurit, ku pritët të përfitojnë edhe fermerët, mbi 100 fermerë, fermerët të cilët kultivojnë si përfashtet e grurit 50 dhe një hektar, do të mbështesim në mëndë për blenë e farës dhe grur dhe plehot mineral. Gjithashtu jemi duke në projekt të implementimit, në implementimin e projektit të mbështetje me makina mirëse për lopë qumështore, që janë në aplikim e si për fermerët, do të përfitojnë ndikon 72 fermerë nga këto projekte tona. Kemi implementu edhe projektin për regullimin e kanalit ujitjes në fshatin Visha, Dubrav, Lagja Vishaj, gjithashtu në fshatin Kovaqec. Djetra familje nga fshati Dogana i gjendën edhe në Kurbet, që vazhdimisht ndihmojnë familjet e tyre dhe fshatin në infrastruktur apo dhe fusha tjera. Problem për disa lagje mbetet furnizimi e rregullt me ujë të pijes. Informacionet më të reja i gjeni në portalin tonë rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendje dhe miru papshi.